Presidenti i Ukrainas Volodymyr Zelensky tha se forcat e tij kanë nën kontroll çdo zonë që gjendet në vijën e frontit. Gjatë adresimit në mbrëmjen e 1 marsit, ai shtoi se civilët po vazhdojnë të vuajnë nga terrori i qëllimshëm i Moskës, që po sulmon infrastrukturën civile. Zelensky po ashtu tha se dimri ka përfunduar dhe se qeveria ishte në gjendje t'i ofronte Ukrainës energji dhe ngrohje. Më herët gjatë ditës, ministri i jashtëm Ukrainës Dmytro Kuleba shkroi në Twitter se Ukraina i ka shkaktuar presidentit rus Vladimir Putin edhe një humbje të madhe duke mbijetuar në dimër pavarësisht sulmeve të vazhdueshme ruse ndaj infrastrukturës civile të energjisë. Kuleba po ashtu falenderoi aleatët e Kievit që qëndruan me Ukrainën. Këto deklarata vinë në kohën kur në dhe përreth qytetit të Bahmutit po zhvillohen luftime të ashpra mes forcave ruse dhe ukrainase.